Prembrëmjes së 15 marsit, zyrtarisht Trau e ka ulur edhe dogana e hanit të Hotit, duke bllokuar çdo komunikim mes Shqipërisë dhe Malit të Zi për ata shtetas që duan të hyjnë apo të dalin nga territori i Republikës së Shqipërisë, kjo si mas parandaluese për përhapjen e COVID-19-s. Ulja e Traut është një afat ende të pacaktuar nga ana e qeverisë shqiptare. I vetmi komunikim që ka mbetur i hapur mes Shqipërisë dhe Malit të Zi është ai për transportin e madhrave, ku lëvizja vijon pa pengesa, ndonse drejtuesve të automjeteve u kërkohet që të respektojnë kushtet e vendosura sa i përket përdorimit të dorezave, të maskave, por në të njëjtën kohë dhe shmangjen e kontakteve të afërt me persona të tjerë. Nga Podgorica. Nga Podgorica dhe ju? Ja. Nga cilë zonë? Për Tuzli. Nga Podgorica. Dhe ju lejuan të kalonit normalisht? Po normalisht. Kemi 2 muaj atje. Por për te urdhrit të dhënë për mbylljen e komunikimit në rrugë toksore me Malin e Zi, si nga Muriçani, ashtu edhe nga Hani Hotit për mbrëmjes së 15 marsit, ka raste kur ky rregull edhe shkelet. Kjo kryesisht për ata shtetas të cilët janë punëtor sezonal në Mal të Zi dhe duan të rikthehen në vendlindje. Policia lejon kalimin e tyre, megjithatë, për të ardhur drejt Shkodrës apo qyteteve të tjera, për ta kanë mjaft probleme, pasi mungon transporti rrugor. Se si do të menaxhohet më tej në ditët në vijim situata, mbetet për t'u parë, megjithse ka shumë pikpyetje sa i përket këtij komunikimi në rrugë toksore, efekti nga ana tjetër qoftë ekonomik, por jo vetëm, është tejet i lartë, duke patur parasysh impaktin që kanë dy pikat e kalimit kufitar, jo vetëm për qarkun e Shkodrës, por për mbar Shqipërinë. Nga pika e kalimit kufitar të Hanit të Hotit, Bepin Kolvataj.